Fredi Beleri, përballi ati me drejtsinë shqiptare, po aq sa Fredi Beleri ka bërë këtë përballje si individ, po aq keni qenë dhe ju i pranishëm në këtë procese, në seancat gjyqësore zoti Dule, bashku dhe me ambasadoren greke në Shqipëri, po thuese në çdo seancë dhe po kaq i drejt për drejt keni qenë në komunikimin tuaj me mediat për të shigjetuar drejt për drejt kryeministrin Edi Rama duke cilësuar se procesi gjyqësor është i montuar, është politik, është i montuar politikisht, le të themi. Tashmë që mbaroi procesi gjyqësor, pritet pretenca e prokurorisë. Çfarë fjalësh ju vjen ndërmend? Jam në një pozitë të pakëndshme. Për dy arsye. Sepse zoti Beleri vazhdon për 9 muaj, më datën 12 javës që vjen, një ditë para pretencës së prokurorisë, mbush 9 muaj i para Burgos. Një qytetar i pafajshëm, një kryetar i zgjedhur bashkie vazhdon të mbahet i para Burgosit, duke shkelur dy ligje themelore kushtetus. Të drejtën e tij për të zgjedhur, ai u zgjodh, u votua, por përmbushja e të drejtës së zgjedhjes e arrihet me betimin e cilit do, të deputetit, të kryetarit të bashkisë, të antarit të këshillit të bashkiak, përjelloj në mënyrë arbitrare, duke shkelur kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, duke shkelur konventën e të drejtave të njeriut të Këshillit të Evropës. Protokollet e saj, zoti Beleri është penguar nga kjo e drejtë. Së dyti, kemi shkeljen e së drejtës kushtetuese që të zgjedhin, të zgjedhjes të komunitetit të Himarës. Kanë zgjedhur kryetar bashkie dhe nuk u jepet e drejta që të drejtohen nga kryetari i zgjedhur prej tyre. Këto janë dy shtyllat themelore të këtij procesi. Pra, jam në pozitën e pakëndshme të them që një bashkëqytetar i ynë mbahet padrejtësisht prej 9 muajsh i para Burgosur, dhe së dyti, jam në pozitën e pakëndshme që gjithçka që kam thënë që nga momenti 1 kundër kryeministrit të vendit, policisë së shtetit, segmenteve të drejtësisë u provuan gjatë kohës se ishin mëse të vërteta. Dhe nuk mund të ndihesh kënaqësi ku në vendin ton ndodhin gjëra dhe fenomene të tilla. Çfarë nuk ju bind konkretisht në provat që ka pareqitur prokuroria zoti Dule se Fredi Beleri është kapur në flagrancë duke bërë shitblerje votash? Çfarë nuk ju bind aty? Nuk kemi kushtet e flagrancës. Atë që shikojmë ne, atë shikojnë edhe prokurorët, atë do të shikojnë, besojnë në vendimin e tyre edhe gjykatësit. Por, ndryshe nga çfarë shikojmë ne dhe të gjithë qytetarët dhe nga sa shikohet në video, çuditërisht policia e shtetit, prokuroria shikon flagrancë. Do me thënë, zoti Beleri ishte me avokatin e vet dhe me kushuririn e vet. Nëse do të kishim flagrancë, i binte që të blinte o votën e kushuririt o të avokatit të vet. Dhe së bashku me Belerin të arrestoheshin edhe bashkëpunëtorët e tjerë. Mund të kishte një pazar aty. Janë të lirë. Pra, mund të kishte një pazar. Nuk ka asnjë element aty pazarit. Zotit Beleri nuk i është gjetur asgjë kompromentuese në momentin e ndalimit të tij dhe gjithashtu edhe nga përgjimi, qoftë ambiental, qoftë telefonik, nuk ka asnjë element kompromentues se në atë moment po ndodhte diçka që përbënte një krim korrupsioni para zgjedhor. Së dyti, e gjithë akuza mbështetet tek një dëshmitar. Unë na prova, thoshin latinët, sa vjet kaluan? 2000 vjet. Unë na prova, nulla prova. Kemi një dëshmitar, të cilin e shfaqin në mënyrë selektive, edhe në sallën e gjykit, e papranueshme nga çdo këndvështrim. Dëshmitari i cili është i vetmi që është i akuzës, duhet të jetë dhe të përgjigjet pyetjeve sa herë lind nevoja deri në përmbylljen e procesit. Kemi një trajtim mbrojtës selektiv të tij. Është paguar. E pohoi në sallën e gjyqit, është paguar nga policia e shtetit. E pohon këtë gjë edhe i shkreu i policisë së shtetit Himar. Kërkohet informacioni zyrtar nga mbrojtja e zotit Beleri, nga drejtoria e përgjithshme e policisë. Na vinin në dispozicion sa është paguar, pse është paguar, për bën sekret shtetëror. Investohet gjykata speciale, ju lutem,
se këtë gjë nuk e din qytetarët, dhe kërkon informacion. Jemi në kohën e Republikës Parlamentare, ku të gjithë japim llogari. Dhe thot drejtoria e përgjithshme e policisë, nuk ju japim informacion, sepse është i klasifikuar sekret shtetëror. Dikush do rinë në burg me akuzën se është sekret shtetëror? Ku jemi? Më kujton kohët që gjikoheshin të gjithë agenti grekut, spioni italianit, bashkëpunëtori jugoslavit. Pra, Zoti Beleri është në burg me akuzën e një njeriu të paguar nga policia. Që nga momenti që u pohua kjo në gjyq, në çdo sistem drejtësie, në çdo vend evropian, do ndërpritej çështja. Përse ndodh kjo sipas jush zoti Dule? Përse do t'ju them edhe një fakt dhe do kaloj aty. Nuk e do Fredi Beleri në kryet Himarës. Po. Kemi edhe një vakum si nisi procesi ndaj zotit Beleri. Shkon dëshmitari i akuzës dhe thot që zoti Beleri po blen vota. Pretendon policia. Votën e kujt bleu? Që të bësh një akt presupozohet materializimi. Votën e kujt kishte bler Beleri, që informatori policisë vajti dhe bindi policin? Nuk janë dhënë emra të qytetarëve të bler. Absolutisht. Absolutisht. Në qoftë se unë shkoj në momentin që po jem, dhe shkoj të një rajon policie, dhe bëj një kallëzim për një bashkëqytetar, do nisi një çështje në qoftë se nuk paraqes një provë për atë që do të bëj kallëzimin. Kallëzime teorike. Pra, ka nisur në vakum. Pse ka nisur në vakum? Dhe ka nisur më datën 8 maj. Zoti Beleri më datën 6 dhe 7 maj nuk ka qenë në Himar. Ka qenë me mua në Athinë. Kishim tubimin qendror me emigrantët. Pra, nuk kishte ndodhur asnjë gjë që të çonte kallëzimin e dëshmitarit të akuzës.